Federata Shqiptare e Futbollit zyrtarizon rinovimin e kontratës me trajnerin e kombëtarës shqiptare, Silvinho, si edhe me dy zëvendës trajnerët e tij, Pablo Zabaleta dhe Doriva, duke konfirmuar vazhdimsinë e projektit teknik që ka sjellë rezultate historike për futbollin shqiptar. Kontrata e re me stafin teknik do të jetë e vlefshme deri në korrik të vitit 2026, me objektivin madhor kualifikimin për herë të parë të Shqipërisë në fazën finale të Kupës së Botës. Në ndërtimin e trajnerit Silvinho, kombëtarja shqiptare ka shënuar një progres të dukshëm në organizim, identitet, lojë dhe rezultate, duke siguruar për herë të parë pjesëmarrje në fazën play-off të botrorit 2026. Në muajin mars, kuqezin do të luajë një kapitull historik, duke u përballur në gjysmëfinalen e play-offit me Polonin në 26 mars, ndërsa në rast kualifikimi në finale vendimtare do të përballen me fituesin e çiftit Ukrainë-Suedi. Vendimi për rinovimin e kontratës reflekton besimin e plot të Federatës Shqiptare të Futbollit në stafin aktual, filozofinë e punës së ndërtuar ndër vite dhe angazhimin për stabilitet, vazhdimsi dhe ambicie të larta. Ky hap synon forcimin e mëtejshëm të kombëtares, rritjen e konkurrencës dhe përfaqësimin sa më dinjitoz të futbollit shqiptar në arenën ndërkombëtare. Federata Shqiptare e Futbollit mbetet e vendosur të mbështesë kombëtaren dhe stafin teknik në këtë rrugëtim historik, me synimin për të kthyer ëndrrën e botrorit në realitet për të gjithë shqiptarët. Ky ishte njoftimi i FSHF-s pak minuta më parë, ku njofton për zgjatjen e rinovimin e kontratës me trajnerin Silvinho. Kontrata aktuale e tij skadonet në 31 dhjetor të 2025-s dhe në këto 7 ditë të para të janarit, Shqipëria ishte me letra pa trajner. Tashmë është mësuar se Silvinho do të jetë në krye të kombëtares edhe për play-offin e botrorit apo fazën e grupeve, nëse ndodh mrekullia dhe vazhdojmë deri aty. Megjithatë, rinovimi vetë për 6 muaj tregon diçka në lidhje me situatën për të ardhmen. Sipas të gjitha gjasave, kjo do të jetë edhe koha e fundit të Silvinhos si trajner i Shqipërisë. E thënë më ndryshe, nuk do të ta shohim me këtë trajner në Air Albania. Kjo pasi 2 ndeshjet e radhës së play-offit do të luhen në transfert dhe më pas vjen botrori në rastin e fitoreve, ndërsa në rastin e humbjeve, Shqipëria nuk do të luante më deri në shtatorin e ardhshëm një ndeshje zyrtare, kur fillon Liga e Kombeve, por fakti që kontrata e Silvinhos është rinovuar vetëm me 6 muaj dhe jo më shumë, tregon se edhe energjitë e këtij trajneri në këtë aventurë të re po vijnë drejt shtërimit. Në një rast normal, kontrata e tij do të rinovojë të paktën për 1 vit, deri në dhjetorin e 2026-s, por sipas të gjitha gjasave, ka qenë vetë dëshira e trajnerit Silvinho për ta mbyllur me vetëm 6 muaj, për ta çuar deri në fund arritjen e bërë prej tij në botror. Kjo situatë mund të ndryshonte vetëm në një rast mrekullie, ku Shqipëria të shkonte në fazën e grupeve të botrorit dhe aty të bënë mirë, por edhe në këtë rast, ofertat për Silvinhon nuk do të mungonin. E parë në një analizë të holl, rinovimi i Silvinhos me 6 muaj do të thotë se ndeshja e fundit e Silvinhos si trajner në Air Albania është bërë dhe me gjas nuk do të shihet prapë në vendin tonë. Kjo nënkupton me pak shanse edhe për Ernest Muçin apo Anis Mehmetin, 2 lojtarë që kanë qenë jashtë listës së preferencave së Silvinhos, që pasi nuk i futi këta lojtarë në mesin e projektit, nuk mund t'ia lejonte vetes që ta bënte një gjë të tillë në fundin e projektit të tij te Shqipëria.